Unë vijë nga qyteti Kavajës, e përmend Kavajën pasi Kavaja ka një lidhje shpirtërore me Partinë Demokratike dhe me lëvizjen e dhjetorit që shembi regjimin komunist. Ndaj dhe e kam kënaqësi, domethënë që të përfaqësoj jo vetëm lëvizjen e cila nisi në Kavaj, por që të jem edhe si një bir protagonisti i asaj lëvizje që përmbysi regjimin komunist vitit 1990. Veprën e Azem Hajdarit në fakt nuk kemi patur shansin ta shohim nga afër, nuk kemi patur as shansin ta njohim nga afër, edhe për shkak të moshës Azem Hajdarin, por puna e Partisë Demokratike për të njohur veprën e tij, por edhe pasqyrimi mediatik i të gjithë asaj lëvizje, i të gjithë veprës, jo vetëm Azem Hajdarit, por të gjithë studentëve të dhjetorit, na bënd të themi se jemi krenar, që jemi pjesë e Partisë Demokratike dhe sot aderojmë për qenë pse jo pjesë e strukturave drejtuese të të rinjve shqiptar. Ne duhet në fakt të punojmë fort, të punojmë fort për të rinjtë, të punojmë që zëri tyre të ndihet, të dëgjohet në të gjithë Shqipërinë. Duhet të punojmë edhe me ata që janë në emigrim, por që kanë dëshirë të kontribuojnë për Shqipërinë e tyre. Kur kam fjalën, kur them për të punuar, nuk e kam fjalën si ajo e Partisë Socialiste e cila nga parti përfundoi te shtëpia e tij tjetrit, apo ajo ministre e cila shkoi në zonë lufte dhe ju duke sigurisht në sfilat mode duke ndruar fustanet. Por të punojmë seriosisht për të rikthyer shpresën të rinjve shqiptar, cilët çdo ditë po largohen nga vendi sepse këtu jetesa është bërë mjaft e vështirë, varfëria, pasiguria dhe ardhmja e tyre. Të punojmë për të rikthyer shpresën e të rinjve që vërtet e duan Shqipërinë. Kur them këtë kam përshtypjen për të treguar se këta të rinj duhet që të dinë fuqinë që ata kanë në veten e tyre. Duhet të respektojmë fillimisht veten, të dërgojmë vlerat tona, pasi nëse nuk respektojmë veten tonë, mos presim që të na respektojë bota. Ndaj dhe un kam një thirrje për gjithë të rinjtë shqiptar që ta shohim Partinë Demokratike, ta njohim veprën e Azem Hajdarit, të kujtojmë se kush jemi ne dhe mos harrojmë memorien që kjo parti ka sjell për këtë vend. Pasi e kemi patur gjithmonë pak vështirë që të tregojmë shqiptarve se çfarë kemi bërë ne për vendin tonë. Janë pak më të modernizuar socialistët kur vjen fjala për propagandën, por ne jemi Partia Demokratike që shpëtuam vendin nga regjimi, jemi Partia Demokratike që futëm Shqipërinë në NATO, liberalizuam vizat, sot të rinjt lëvizin të lirë në të gjithë botën, po ashtu jemi Partia Demokratike e cila mbase sot duket si habi, por në 2005 doktori e mori Shqipërinë me 10 orë dritë, 10 orë në ditë drita, e morëm pa rrugë, pa të ardhme, pa shkolla, pa internet, dhe kjo është një histori, i përmend këto sepse është një histori që duhet na bëj krenar. Duhet na bëj krenar që jemi pjesë e Partisë Demokratike dhe këto nuk mund ta imohoj kurrë se si pushteti i sotëm. Për ta mbyllur fjalën time, ajo që ndodhi në vitin 1990 fatkeqësisht nuk u finalizua me sukses. Por gjithmonë kur shoh pamjet filmike televizjes së dhjetorit në vitin 1990, me veten time them asikur të isha dhun pjesë asaj lëvizje. Fatkeqësisht për Shqipërinë, por fatmirësisht për ne të rit, ka ardhur sërish momenti që të jemi protagonist për shpëtuar Shqipërinë dhe sytë e shqiptarëve janë tek ne. Të bashkohemi për ta shpëtuar vendin tonë. Faleminderit.